Nëse qeveria amerikane nuk dëshiron të dërgoj forca të oksore për të luftuar kundë grupit e militantve islamik, le të alerë këtë punë kompanive private. Kështu ka dekleruar themeluesi i kompanisë së sigurisë private Blackwater, Erik Prince, fundamentalisti krishter dhe milarder, i cili momentalisht po othejt një biznes të rinë Afrikë, deklaron se nëse mblidhe dhe ekipi i vjetër nga Blackwater, shumë shpejt do të përgatisin për goditje dhe sulme, një brigadë që sipas tij do të ishte një forcë toksore e nevojshme për të shkatruar shtetin islamik, i cili ka marrë territore të mëdha në Siri dhe Irak. Në deklaratën e tij për mediat amerikane Prince ka thënë se në aksion duhet futen konkurruesit privat, të cilët kanë gjasa më të mëdha për të kryer punën, ndërkohë që njëkohësisht do të evitojë problemi i opinionit publik negativ lidhur me ofensivën toksore. Ai ka ftuar republikanët që të angazhohen për këtë në Kongresin e Shteteve të të Amerikës. Ai ka llogaritur se për këtë operacion do mjaftonin 20 miliard dollar. Instituti i Pavarur për Vlerësime Strategjike dhe Bujxhetore CSBA ka publikuar vlerësimin e shpenzimeve amerikane në luftën kundër IS në Irak dhe në Siri. Sipas këtij instituti, operacionet amerikane deri më 24 shtator kanë kushtuar nga 780 deri në 930 milion dollar.